Përshëndetje dhe mirë se vini në kanalin tuaj të preferuar Gatime për fillestar. Në këtë video do t'ju tregoj se si bën kaneloni të mbushur. Para se të fillojmë, po ju tregoj që gjatë videos më kanë ndodhur 3 incidentet që pothuajse gati ma prishën recetën, por si përfundim doli gjithçka mirë, kështu që qëndroni dhe ndiqni videon deri në fund. Për përgatitjen e kësaj recetës do të na duhet kaneloni, spinaq, ricota, djath parmezan, hudhër, por unë kësaj radhe nuk kam hudhër, thjesht do të përdor hudhër pluhur, salcë domatesh dhe djathin që do t'ja hedhim për mbi, mozzarella ose parmezan ose çfarëdo lloji djathi që keni në shtëpi. Fillojmë me përgatitjen. Së pari do të na duhet një tigan me 2 lugë gjelle vaj, ku do ta lëmë që të ngrohet derisa ne në anën tjetër përgatisim qepën. Pasi përfunduam me qepën, do ta lëmë të skuqet përderisa ne gjithashtu në anën tjetër coptojmë rukolën thjesht një herë në mes, do ta presim në thik jo më shumë, do ta lëmë ashtu të trash dhe ku do ta përdorim gjysmën tani dhe gjysmën për më vonë. Qepën ta kemi gati, do ta kalojmë salcën e domates në tigan, ku do ta lëmë në temperaturë të ulët, të zihet dal nga dal derisa ne në anën tjetër përgatisim gjërat e tjera. Atëherë harova ta cek që gjatë zirjes së salcës së domates do t'i hedhim gjithashtu piper të koq, hudhër pluhur dhe krep. Tani fillojmë me përgatitjen e mbushjes së kanelonit. Do të na duhet spinaq, ricota, hudhër pluhur dhe krep dhe do t'i përzim mirë si në video. Nga gjysma e zjerjes së salcës së domates, mos harroni të kaloni gjithashtu dhe gjysmën e rukolit. Për të mbushur kanelonin, zakonisht përdor një piping bag që e bën shumë atlet, po unë kësaj here nuk kisha diçka tillë, edhe prandaj vendosa me përdor një qese kuzhine, ku e kom pre edhe cepin për me pas mbushjen më atlet dhe ku kam menduar që do të funksionojë.
Tani po e mbushin qesën me përzierje për kanelonin, por ja ku do të shihni problemin e parë që më ka ndodhur gjatë përgatitjes. Dhe si që cika pak më parë, cipi i qesës nuk ishte impret dhe kur e priva dolën 2 vrima. Mbushja po delte kudo dhe unë po mundoj ta kontrolloj gjithçka, pothuajse dështoj, por me pak durim ja dola për ta mbushur thjesht gjysmën e kanelonit. Para se të fillojmë të mbushim kanelonin, së pari duhet ta lyejmë pjesën e poshtme të tepsisë me salcën e kuqe që e kemi zier më parë, por unë ju tregova incidentin më herët sepse nuk desha t'ju lë të presni. Siç nuk mjaftoi problemi me qesën, më ndodhi edhe një tjetër incident. Mbushja që kisha përgatitur nuk më doli e mjaftueshme për gjithë kanelonin dhe arrita të mbush vetëm gjysmën. Pra, jo vetëm që kisha të vështirë me qesën e kuzhinës, por edhe mbushja mbaroi në mes të punës. Kështu që një këshill e vogël nga unë, mos filloni gatimin me tahmin, siç thot populli. Përgatisni përbërësit dhe sasinë më herët që të mos keni probleme gjatë përgatitjes. Por, për fat të mirë, kisha nxjerrë më herët edhe mish negrir nga frigoriferi dhe në pak minuta do t'ju tregoj si e përgatita pjesën tjetër të mbushjes. Atëherë për pjesën tjetër të mbushjes kam përdorur një qep të bardhë, mish të grirë, krep, piper të kuq, sos bechamel dhe karrota. Dhe tani ka ardhur incidenti numër 3. Për të mos humbur kohë, mbushjen që e kam përgatitur e vendosa direkt hala të nxehtë në qese për ta mbushur kanelonin. Por nuk më ka kujtu që qesja është e nxehtë dhe nuk më me majt me dorë. Siç shihet edhe në video, po delte avull dhe ishte shumë e vështirë ta përdorja, prandaj provova ta mbush me një lugë nga ena ku e përziej mbushjen, por normalisht luga nuk e mbush aq lehtë sa qesja dhe për më tepër ishte edhe shumë e nxehtë. Kështu që i mbusha kanelonit me pak shumë vështirësi deri në fund. Tani që kanelonit jam mbushur, i hedhim salcën e kuqe që i kemi përgatitur në fillim mbi. Pastaj vendosim në furrë të parangruhur në 180 gradë për rreth 30 deri në 35 minuta derisa të piqen mirë dhe djathi sipër të shkrihet dhe të marrë ngjyrë të bukur.
dhe ja kaneloni tonë e ngoti. Tani kalojmë në pjot dhe janë gati për të shijuar. Shpresoj që ju ka pëlqyer kjo recetë dhe incidentet që ndodhen gjatë përgatitjes. Nëse ju pëlqeu videoja, mos harroni të bëni like, të komentoni dhe të abonoheni në kanalin tim për receta të tjera të shijshme. Ju faleminderit shumë që më ndoqët dhe ju bëftë mirë nëse e provoni.